Në lidhje me deklaratën e bërë publike dje se Partia Demokratike ishte në mbrojtje të banorve të një pallati në lagje me numër 17 të dëmtuar nga tërmeti, ka reaguar ditën e sotme Bashkia e Qytetit. Bashkia e Durrësit kërkon të sqaroj opinionin publik se ky pallat ka një shkallë dëmi të S4 dhe do të riforcohet. Sipas bashkisë, ky institucion i ka ndjekur të gjitha hapat e nevojshëm ligjor për riforcimin e këtij pallati. Për pallati me numër 62, në lagjen me numër 17 rrugën Neki Lipohova, fillimisht shërhartuar projekti i detajuar dhe më pas e shmiratuar dhe fondi përkatës dhe tashmë do të hapet procedura për përcaktimin e firmës fituese që do të filloj punën për riforcimin e këti objekti. Me buxhetin e Bashkisë Durrës përveç se këti pallati, do të riforcohen edhe 6 pallatet të tjera, thot Bashkia e Durrësit të përgjigjen e saj zyrtare. Si pasaj, mësohet se do të riforcohen dhe pallati me numër 15, pallati me numër 8, ai me numër 10, pallati Raifi, pallati me numër 1027 në rrugën Taulantia dhe pallati numër 5 në rrugën Adria. Si pas bashkisë do të ndërtohen e dy shkollat e reja, gjimnazi Manës dhe Vardar në Sukth, në vend të shkollave aktuale të dëmtuara nga tërmeti, thot Bashkia e Durrësit. Kujtojmë se ditën e djeshme në mbështetje të banorve të pallatit të dëmtuar u bashkua dhe Partia Demokratike.